Vetëm e lalim datë. Okej, besoj. Mos hanë së buk preshë të çfarë. Un fala. Mund të si kif lobur. Besoj, ku di mund të ne ka tre kohë të tjera. Ja ti. Kemë provu kemi kë kemi posta mbuk. Ne. Ale ha. Ale më kupto. A keni atë shumë? Nuk kam më besim fjalë. Ai shkojnë. A keni atë? Jo, ne jemi këtu. Ski ku skeve ti? Rrugë. Ai rrugë. Mos e më shtu, mos e më shtu. Po ti apo ninji janë të odi. Ti sot ke të kam i vetë. Po ne kam as sekrimi që e lys. O sa zot. Ja do të vetë. Sa cigare më ka shumë. Kemi. U boj dëm shumë krim. Do të përdoret. Ama jam në mafuxhut. O ne lult pas karo, e kukull. Pas karo atë në vend pa vend. A më ka hije? Shumë seksi, a. O shpiz, a kemi atë. A kemi atë në një këtë që më sa mullë. Më të ndo se ke gjo, po. Të. Kalameti ka drushe. Kam kjo, po se kam kuptu se ko. Ka fërë për mu, kalameti ka drushe. A unë jam ka drushe. A rrushe e ku për zdi. A përshes, shyret me syke. Rrushe e për tërë me hopë. Më nuk e minë zonë famnat me fojë. E ti u më nuk e minë zonë famnat ullë qoke. Jo, në bretin ja kanë zonë dhe ketë mas me e ngojë. Shkita. A tërë ati pas ka shkutë për të kalli. Ja, ja, sa ka nejtë me unë talat i kam. Ja, 500 e kam. A përdoj, u kini ngrot tje, përdoj. U kini ngrot e ma. Ja, ato ma ngrojen. Ato me vinë me nëzemjet vetën ato. Në në sluën a me qitu i nëzitë. A përdoj, u i nëzitë, ngrot. Ja, nuk i qesë. Edhe në qëfë se eloj mu i nëzitë, ja qesë lastikin. Ketë mangu. Ja, qetë lastikin. Ketë haverin e pas ke mangu. Se përdoj lastikin ti? Mangu po kë. Mos me lo me barkë. Isena, pa mokët, që po të janë? Ka ngu. Ulla, emocionet, s'ki fajnë. A dy shë kishë më rikë? A rrush, a dy shë kishë më rikë? Ma rrush, kur dush. Kur dush, e shtu, ve? Jo, këte është... Apo doj me mashinë, që shë gjenë ti? Êshtë e javirë jatë. Allah, jam kur dush e kam bjemrin. Mësë më një metod. Se fort pi, pi rritet këti temet. Shka pjo bani jo? Oj, loq, ku je? Po, që këtë po rrit, rrit, në kraj, që e se talje shetit në me të. Unë pëllaj e rëtulloj, unë pëllaj e rëtulloj në dorë tre herë. Lezo, bravo, bravo, pas që e shtu të. Lezo, pas ka një me zë të planet. Pe që është me në zipe krejë. Ja, përdoj ujtë në zetë. Kre martë, kre poshë, kre në. Që dali ka një zetë. Përdoj ujtë në zetë. E, dhe një shtë. Rushdia, përdoj Shkurtëm, me makinë të jena. Me kosë, me kosë. Kur dusha, kur dusha, si e kishe të jena. Nuk e në të apirit si janë e pelion, kështë për shartëve. O pio, i pa i të pijem, u pijem, u pijem. Pio, është pijer të unë shakë. A të që po t'jegë? O, fefe, fefe, o. Ti me shmojë të pijem, me. Ite, e, të bërë kumë shumë a t'jegë ne. Më përkuen shumë, a të një bret, e vitë mojë të djegë me pjagrasitje. O, qështë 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 Truj! Truj, maj gotë! Truj, da? Truj! E ty truj ma shumë se këto. A ku ti sy, da? Katër sy. A se këthe shpinë? Pa e mrapa, ti eshi në parabajtë. A se këthe shpinën? O, loko! Vaj kukla! O, shpinë! Av, av, av! Ma më sumble, më sumble së në dzatë! O, ku e kiftyrë! Wow! E kiftyrë! Me shpak të në palë, më palë. Cëllën me zgjedo, o, ka drosh. A për marëm ti? Ja, unë sta e për tema, tu të mjatë janë. Ti e qështu që si fisi e ko gjë. A për morën dyja. O, rrush, për t'jallu pa shti ljudhësh. T'jallu pa shti ljudhësh. Po, zonë, po, kërëzën... Po, lëvë vukët rrushdia, a e shek. A le pa shti psa, a e... Rrushdia, o, rrushdi, o, rrushdi, o, rrushdi. A mëse ke si ato për shëvë kërë e mërë me vete, a po kështu. Oh! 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 O